Me shport në duar dhe listë për produktet e nevojshme, ekipet mobile të kryqit të kuq në bashkëpunim me qytetin e Shkupit, kryen në blerje në përmarkete dhe me këtë undihmojnë të moshuarve dhe personave të pamundur, grupeve të rrezikuara si dhe personave që janë në izolim. Në terren janë nga ora 8:30 minuta mëngjesit e deri në orën 12:30. Përveç produkteve ushqimore, ata blejnë edhe bara dhe të njëjtat u dërgojnë nëpër shtëpi. Më pas u paguajnë fatura, nëse është e nevojshme i dërgojnë në mjek, tha sekretarja e kryqit të kuq Suzana Tuneva Paunovska. E pyetëm si duket vizita e personave që janë në izolim dhe sa janë të mbrojtur vullnetarët. Kemi ofruar në telefon. Ne paraqitemi në telefon para se të arrijmë në shtëpinë e tyre. Ata na lënë porosinë në qese para derës dhe parat. Më pas ekipi që janë të mbrojtur me doreza dhe maska e marrin dhe e vendosin në qese tjetër. Shkojnë në treg dhe para se të arrijnë te shtëpitë përsëri u lajmërohen dhe u alën qeset para dere. I bien zilës, domethënë nuk kemi kontakt me ata persona. Në ditë ka rreth 70 të thirrje, në Shkup funksionojnë 11 ekipe, ndërsa në qytetet e tjera nga 1 deri në 3 ekipe. U ndihmojnë edhe personave të pastrenë, ndërsa për kontroll u amasin edhe temperaturën që të shohin nëse janë të infektuar. Kemi ekip mobil i cili viziton personat e pastre, për shkak se të gjithë ata që janë në bazën tonë të dhënave, 185 persona e dim sakt se ku ndodhen, u japim mjete higjienike, shtesë, dezinfektim, maska dhe doreza dhe këshilla si duhet të sillen. Nga kryqi i kuq thonë se për momentin kanë 60 vullnetarë, ndërsa kanë edhe ekipe kujdestare që kanë leje për lëvizje gjatë orës policore për raste emergjente.